Lutje pas namazit të mbrëmjes, akshamit. O Zoti im, të lutem me qenien tënde të nderuar, me emrin tënd të madh, me sundimin tënd të përhershëm, të lartësosh Muhammedin dhe familjen e Muhammedit dhe të më falësh mëkatin e madh, sepse përveç Madhështorit askush nuk e fal mëkatin e madh. Ç'ka dashur Allahu është, nuk ka mbrojtje e fuqi përveçse me Allahun, Allahut i lutem të më falë mëkatet. O Zoti im, vetëm Ty të kërkoj, me detyrimet e mëshirës tënde dhe me madhështinë e faljes së mëkateve që Ti bën, shpëtim prej zjarrit e prej çdo sprove të rëndë, arritjen e Xhennetit, kënaqësinë tënde në shtëpinë e shpëtimit të përhershëm, fqinjësinë e Profetit tënd, Muhammedit alejhi selam, dhe fqinjësinë e familjes së tij. O Zoti im, çdo mirësi që ne kemi, ajo është vetëm prej Teje, nuk ka Zot tjetër përveç Teje. Vetëm Ty të kërkoj faljen e mëkateve dhe vetëm para Teje pendohem.